it was not very long time ago. I think it was when many of us here were students, the time when in this country you all would be named the very, very bad guys. So time have changed, and today you are the best guys. And thank you for being here, and I hope that you are enjoying to be together in such a wonderful country. In the ruar zodi kryetar I Komitetit Ushtarak të NATO-s, General Peter Pavel, të nderuar General dhe Admiral, zonja dhe zotrinj, mbledhja për herë të parë në Shqipëri e Komitetit Ushtarak të NATO-s I jep këtij takimi edhe një përmas historike, ndërsa natyrisht për mua dhe për ministren e Red Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë, si dhe për gjithë forcat e armatosura të vendit tonë, është një nder I veçantë dhe padyshim një kënaqësi e jashtëzakonshme që t'ju kemi sot këtu në vendin tonë. Nuk besoj se ekziston një tjetër rast kur të kesh në shtëpi kaq shumë miq që I sjellin në shtëpisë kaq shumë siguri. Kam pasur mundësinë që gjatë këtyre viteve ta shoh nga afër transformimin e konsiderueshëm NATO-s, e cila sipas sekretarit përgjithshëm Stoltenberg ka hyrë tashmë në të ashtuquajturën moshë të tretë, kohë të tretë, Third Age. Dy samite historike në Wales në 2014 dhe në pas në Varshavë në 2016, si e takimi I kreve të shteteve dhe qeverive në Bruxelles në 2017, kanë shënuar një transformim të rëndësishëm të aleancës. NATO e parë, ajo për cilën fola që në sekondën e parë, e periudës 1949-1989, ishte sa e huaj për Shqipërinë zyrtare, aq edhe pak e nga pak, vit pas viti, një pik referimi shpresë për popullin shqiptar. Një popull që kishte shumë më tepër armë se sa liri dhe se sa mirëqenia. Natë e dytë, 1989-2014, ishte edhe e jona. Duke dalë si jashtë kornizës fillestare, duke kaluar kufit e sajtë vjetër, NATO ndërpreu edhe një spastrim të egër etnik në Europë. Mbjetesa e popullsisë, deliria që gëzojnë sot Bosnjë, Hercegovina dhe Kosova janë pas një diskutim frut I NATO-s dytë, e cila përfshiun misionin e saj edhe lirinë e popujve që jetonin jashtë kufive territorial të veprimit saj. Gjatë saj periudhe në vitin 2009, Shqipëria përjetoi dhe momentin e antarësimit plot në NATO. Kjo ngjarje shënon edhe një ndër gurët e rëndësishëm kilometrik në historinë e vendit, I cili për shumë më tepër se sa dekada vuajti pasojat e një ndarje thellësisht padëshiruar nga bota më e zhvilluar, ose siç
e kemi quajtur ne aso kohë e perëndimi. Ndërsa sot, kur NATO e tretë ka filluar të marrë trajt, Shqipëria është edhe vetë NATO. Dhe si vënd antar, Shqipërisë duhet të llogarisë jo vetëm përfitimet, po edhe përgjegjësitë serioze që burojnë nga antarësimi në NATO. Harku i destabilizimit që shënjon kufit lindor dhe jugor të aleancës, valet e ekstremizmit dhe terrorizmit, si dhe rrezikët e tjera globale, janë faktorë të rëndësishëm që përcaktojnë edhe politikën e sigurisë dhe të mbrojtjes së Shqipërisë. Përgjegjësitë ndërkombëtare dhe rajonale, si një vend ku mbështetja publike për NATO-n është ndër më të larta. Shqipëria e ka pasur politikisht të lehtë që të jetë shumë aktive në pjesëmarrje në angazhimet ushtarake të aleancës. Në një farë mënyre, ne kemi arritur që të bashkohemi misionet aleancës apo dhe angazhimet tjera në bashkëpunim me aleatët tanë NATO në një nivel mbi proporcional. Pra e sa ka qenë politikisht e lehtë dhe sa për t'ju dhënë një shembull, misionet e NATO-s, misionet e Shqipërisë NATO deri më sot nuk kanë marrë asnjë votë kundër në kuvendin e Shqipërisë. Pjesëmarrja jonë gjerë në këto misione nuk ka qenë një sfidë e lehtë për resurset e kufizuara të vendit. Megjithatë, në përmbushje të zotimeve tona në Wales dhe Varshavë, një program ambicios modernizimi do të shoqërohet dhe me rritjen progresive të shpenzimeve për mbrojtje, ashtu si kundër në vimësi forcat tona të armatosura do të jenë prezent në çdo rast dhe front ku ato do të jenë të thirrura. Ato janë sot prezente në misionet e NATO-s në Afganistan, Kosovë, Letoni dhe në Detin e Gjë, ashtu si kundër dhe pjesë e misioneve të BE-s në Bosnjë-Hercegovinë dhe në Mali. Edhe në të ardhmen, ne do t'japim kontributin ton për realizimin e spektrit gjerë të angazhimeve të NATO-s në kuadër të masave për Defense and Deterrence, për Enhanced Forward Presence dhe për Projecting Stability Beyond Our Borders. General dhe Admiral, një ndër përgjegjësitë e rëndësishme të Shqipërisë NATO është kujdesi i saj për të kontribuar që rajoni historik i Brisht dhe problematik i Ballkanit të shndërrohet në një rajon të paqes, demokracisë, stabilitetit dhe prosperitetit. Me hyrjen e Malit të Zi në NATO, gjithësinë Shqipëria e ka mbështetur fuqimisht qysh në kryetherës. Alianca jonë përvetëse atlantike u bë plotësisht edhe në thonjza adriatike. Tashmëdeti Adriatik është shndruar një det të brëndshëm për Aleancën, duke i dhënë asaj kontrollin me një aset maritim shumë të rëndësishëm për sigurinë europiane. Megjithatë, hartës NATO-s i mungojnë Bosnjë-Hercegovina, Serbia, Kosova dhe Maqedonia. Kjo zonë ende e papërfshirë organikisht në arkitekturën e sigurisë europiane për bërë një faktor paqartësie strategjike për Aleancën tonë. Ashtu si kundër, edhe një teritor ku aktorët tretë shohin vulnerabilitet dhe mundësi për penetrim. Shqipëria si një vend që kufizohet apo ndërvepron në shumë mënyra me këto vende, ka një interes, por ka dhe një përgjegjësi të veçantë që kjo pjesë organike e rajonit dhe kontinentit tonë të shndërrohet edhe një faktor të qëndrueshmërisë dhe prosperitetit të tij. Në rëmbushje të kësaj përgjegjësie, edhe si vendi NATO-s, ne jemi përpjekur dhe kemi arritur, besoj, jo pak në një proces që vazhdon. Mbështetja disa proceseve, duke filluar nga mbështetja e procesit konsolidimit demokracisë së re në Kosovë. Në vijim, kontributi për inkurajimin e politikave dhe faktorëve Euroatlantik në Maqedoni, si dhe normalizimi marrëdhënies me Serbinë, janë disa nga drejtimet kryesore ku është përqendruar politika jashtme e Shqipërisë. Pas zgjedhjeve të fundit, duke se Serbia ka dhënë disa sinjale në favor të një qasje të re politike në raport me NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Megjithatë, këmbgulja serbe për një formulë tjetër sigurie
të ndryshme nga vëllezërit e rajonit, e ndërlikon perspektivën e një arkitekture të qartë dhe qëndrueshme. Maqedonia po bën përpjekje për të riaktivizuar agjendën integruese dhe për të rifilluar një marrëdhënie të re, jo hierarkike, mes popujve të vetë shtetë formus, duke I hapur shanset e këtij vendi për një të ardhme europiane. Kosova arriti që pas një raundi tjetër zgjedhësh lira, të vazhdoi të konsolidojë institucionet e reja dhe në kushtet balancave shumë të brishta elektorale. Si një dëshmi, edhe njëherë, për forcën e madhe që I jep vendit orientimi I qartë strategjik në favor të integrimit euro-atlantik. Jemi të gjithë dëshmitar të përpjekjeve serioze të frymëzuara nga palë treta për të destabilizuar Malin e Zi, të lidhura ngushtësisht me vullnetin e palëkundur të leadershipit politik, por dhe të popullit të Malit Zi për që në pjesë e kësaj aleancë. Po ashtu, jemi të shpirtar se në këtë valë frymëzimi anti-atlantik u prekën edhe vendet tjera të rajonit. Por, jemi sfundmi të shpirtar se të gjitha këto përpjekje morën përgjigje të qartë falë një kujzhim, angazhimi pa e kujvok të faktorve progresistë në rajon, ama mbi të gjitha falë perspektivës dhe mbështetjes së partnerve euro-atlantik. Ky rajon është pasqyra sot më kuptim plot e influencës së jashtëzakonshme të NATO-s në konsolidimin e perspektivës së paqes, të stabilitetit dhe të demokracisë brenda për brenda vetë vendeve që janë pjesë ose aspirojnë të bëjnë pjesë e këtij klubi të rëndësishëm. Sukseset jashtë janë evidentuar dhe në përballje me tentativa për radikalizim dhe ekstremizëm në rajon. Rrjetet radikale, ekstremiste dhe terroriste kanë marrë goditje të ndjeshme në të gjitha vendet e rajonit. Dhe tani është koha më e mirë që ky momentum I krijuar të shfrytëzohet për thellimin e mëtejshëm të proceseve integruese në rajon, të cilat konsiderohen si alternative vetme për një të ardhmen të sigurt dhe me mirëqenie për të gjithë popujt e rajonit. Dhe ne besojmë fort se vetëm integrimi I plot euroatlantik I vendeve të mbetura ende jashtë është rruga për stabilizimin, sigurinë, prosperitetin e Ballkanit, por dhe të vetë Europës. Nga anë tjetër, ne dimë fort mirë se krahas detyrimeve dhe përgjegjësive ndërkombëtare e rajonale, pjesë e detyrës sonë është vijimi reforma të rëndësishme në rrafshin e brendshëm, ndër cilat ato në fushën e sigurisë pa diskutim mbeten për herë të rëndësishme. Si një vend I vogël anëtar në një aleancë të madhe, ne besojmë se gjëja më e rëndësishme është përqendrimi dhe profesionalizmi ynë për të kryer në thonjza punë të vogla. Ne e di mirë se asë nuk mundemi, por edhe asë në kërkohet në një kontribut vendimtar me kapacitet apo sistemet rënda dhe komplekse. Por në të njën kohë, ne jemi të vedishtëm se ka një spektër kapacitetesh ku ne mund t'jabë një kontribut të rëndësishëm në kuadrët aleancës. Dhe është pikrisht ajo pjesë e spektrit të këtyre kapaciteteve ku kanë më shumë rëndësi njerëzit se sa sistemet komplekse dhe pikrisht në këtë segment ne do të vijojmë të përqendrohemi më shumë vëmendje. Kapacitetet e këmbësorisë, të inteligjencës dhe të forcave speciale do të jenë prioritetet tona për të zhvilluar më tej në të ardhmen. Si një vend me profil maritim, Shqipëria do të kushtojë vëmendje dhe zgjerimit të kapaciteteve për të kontrolluar më mirë hapësirën e saj detare, por dhe ato ajrore. Plotësimi I objektivave për rritjen e shpenzimeve të mbrojtjes në përmbushje të zotimeve tona në kuadrin NATO-s është një sfidë reale përballë burimeve të kufizuara të vendit. Dhe me qëllim që shpenzimet për mbrojtjen mos shndrohen në një bardh papërballueshme për vendin, ne synojmë që përmes një roli më të shtuar në dobi të publikut, forcat armatosura mund të kthejnë sot dhe jo vetëm nesër një pjesë të buxhetit mbrojtjes në një trajt shërbimesh. Kjo do të thotë që përmes krijimit kapaciteteve në natyrë dyfisht,
Forcat armatosur do të kenë një rol shtuar në fushën e emergjencave civile, kontrollit hapësirës toksore detare dhe aerore, dhe në mbështetjen e autoriteteve të trendit publik. E përsëritja e kalimit në një forcë krejtësisht profesioniste kanë sjellë si efekt anësor edhe rrezikun që forcat armatosura të shkëputen në komunikimin dhe shkëmbimin organik me shoqërinë. Shumë funksione pozitive ne mendojmë se mund kompensohen nga ndërtimi një komponenti rezervë për forcat armatosura. Ky komponent që ndryshe nga shumica e vendeve NATO-s, vendin tonë mungon plotësisht, do të jetë një mundësi e re përmes cilës forcat armatosura do të ndërtojnë një urë komunikimi të re me shoqërinë, do të përfitojnë kapacitete specifike dhe ekspertizë më të madhe profesionale, si do të kontribuojnë për kompletimin e katalogut të kapaciteteve të domosdoshme për plotësimin e misionit, si në plan i brendshëm ashtu edhe në rrafshin ndërkombëtar. Duke ndjekur një kurs vendosur për të thelluar reformat e gjithanshme në vend, ku prin padyshim reforma e drejtësisë, duke ndjekur një politikë të hapur me frymë integruese në rajon, duke mbajtur barën tonë kuadër të angazhimeve të NATO-s, si duke modernizuar forcat tona të armatosura, ne besojmë se do arrijmë të përmirësojmë më tej klimën e përgjithshme të paqes dhe sigurisë, si të shërbejmë më mirë për qytetarët tanë. Shqipëria e ka të vështirë të bëjë gjëra shumë të mëdha, por ne mund të bëjmë gjëra të vogla me përkushtim dhe profesionalizëm të madh. Siç duket, mbase Shqipërinë ka pasur parasysh edhe Nën Tereza, kur thoshte, not all of us can do great things, but we can do small things with great love and dedication. Thank you very, very much.